Po kraj jam, shun jam për jashtë, atë plaçë kam të tërë jashtë, miku dem. Të bëjnë këtë gjë këtu, qendrën e fshatit. Vim të më të huaj që vini, lënë makina për poshë. Pse? Në vdekje, një gjë, një më thëmë për poshë. Se nuk unë gjitë e ndonë, se kur është këshu, më thëmë që është thatë vinë. Kur se është thatë poshë. Ska, dë bëhet rruga. Dë bëhet rrugës, më një tjetër. Rruga është shumë e keqe. Nuk një gjitë e me do të gjiroj. Po thia bëni? Me të keqë. Vem deri mes malores, vim prapë mbrapa, që një gjitë e mi lartë. Keni kërkuar që të rrezuar? Po kemi kërkuar, për s'pona i bëjnë. Po për emergjensa si apën, kur ka? Keni hapë? Në kra. Keni pas dëmë, keni godit makina? Po e kam goditur, kam qarë sërdo kartit. Sa herë? Njerë. E kemi top makina, dorë njerë, blorimit. Kemi malë për një, së më mundi për një gjupë një. Si apën një kur keni? Njerë ti marrë në kra, ti marrë në kra për një kilometra rrugë. E ti ullë por, si e të vërteta. Sa ko ka këshu? Kjo mund këtë dhe pas ndërrimit të semit. Së është vëndor? Së është vëndor farë. Po vete, reguloni vetë? Ja, me të mbëllë njërdit. Po. Me të lutur një nga një. Kur vinë makinat e mëdhaja vetëm që na vinë këtu, makinat e vogla nuk vinë lartë. Vinë një lënë këtu për poshë dhe lartë nuk ngjiten. Po këta? Po së njëte se prishin makinat, thunë. Prishin makinat. Dhe nuk ashtu. Po kur keni të sëmur, si e? Kemi të sëmur, vinë, marri makinat të mëdhaja, i ullin poshtë, që me njerë se me ashtu di. Makinat e vogla në kraj, i marrim edhe i ullin poshtë. Se nuk ashtu di. Kjo ka kaq vite që është e pa bërë, është thëmë për të bërë dhe nuk ka vënuj në zjarë fare. Na për të përën do të bëjë kërëtari komunë, kërëta deputetin e erdi në takimin e parë që bërë një pollë, i thaj që për në parë do vetë rukës të të bërë. Vajtë në gjashë muaj, s'po betë asë në gjashë. S'po i një një rukëtaku, jam të të. E unë jam një banori i fshatit Goric. Edhe bërë problem për rukën, vinë qeveria, kërkojnë votën, ku vje puna nuk në e bënë asë rukë asë gjë. Ngellëm këshu, më shumë përshkatura makinat. Vështirësi ka vite që nuk mirë mbahet në ratë parë si duhet. Dhe tjetra është që shumë era ka në premtuar që do të bëjmë asfaltës për e bëjmë. Na ka dhe lafi këtë vitë, se të bëhet atës nëse dimë. Po e mbajtë në lafi dhe do jemi mëse të kënaqë, po se mbajtë pasaj. Qëfar vështirësi që ju sjellë rruga? Ora është vështirësi këtë që makinat leqë i prishëm edhe kemi tona, se si kemi asë shtetit i të mbashtetim, bajmë ne. Po edhe së uvim në ndimë në zdo kohë këtyre njerëzve që kërë të kënë halë, se na rruga unë njerë, na shiu njerë atë bora, unë do të vështirësojmë dhe i them zvi. A i po ka një halë, do të detyrohet marrë makinë tjetër, ose se... Si i transportojnë sëmurët? Sëmurët tani, ne i kemi bërë të drejtë, me të keqë, si lem të vdesi, se tani jemi njerëse dhe ne. Po me këto vështërsi, sigur se shkja jemi njerëse. Po halë i tjetër, kemi... Të vinë dimë sa më shpejtë të sëmurit, duhet tjetë rruga sa më mirë.